Ishim me titujt kryesor të këtij edicioni, sigurisht do të vinë nëpërmjet materialeve të përgatitura, por fillimisht do të flasim për zhvillimet politike dhe ato se çfarë është duke ndodhur në këto momente. Është njoftuar edhe mbledhja e një takimi bashkë me kreun e Partisë Socialiste Edi Rama dhe drejtuesit e qarqeve të kësaj force politike. Lidhemi drejt për së drejti me Selin Roz, është atje Klesiana Omeri e cila do të na njohë në lidhje me atë se ku do të fokusohet takimi dhe mbledhja e ditës së sotme. Klesiana, përshëndetje. Cili është objektivi i kryeministit të Shqipërisë Edi Rama për veç 74 mandateve, të cilat i ka bërë me dije edhe pasi u tha gjithë deputetëve të tij që nuk e kanë të sigurt vendin në vitin 2021. Ju përshëndes Migena dhe Besi, ditën e sotme kryeministri Edi Rama ka mbledhur drejtuesit e qarqeve në Selin Roz pikërisht për të dorëzuar raportin e javës mbi organizimin që po bëjnë për fushatën zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Ashtu siç kemi lajmëruar në fakt Besi, këto takime me drejtuesit e qarqeve do të jenë të përjafshme me kryeministrin Edi Rama, ku drejtuesit e kanë për detyrë të dorëzojnë çdo javë një raport në tryezën e kryeministrit Edi Rama mbi të gjitha problematikat, por edhe organizimin që janë duke bërë për fushatën zgjedhore 2021. Synimi, ashtu siç e thatë edhe ju Besi, është të fitoj edhe një mandat të tretë qeveria e kryeministrit Edi Rama, dhe përveç sigurimit të 74 mandateve, kryeministri do një fitore të thellë në fakt ndaj kundështarëve të tij politik që në fakt për herë të parë që pas djegjes së mandateve, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, por edhe partitë të tjera opozitare do të marrin pjesë në zgjedhje, kështu që parashikohen zgjedhje të cilat mund të jenë edhe më të forta se zgjedhjet vendore të vitit 2019. Në fakt, to janë disa prej çështjeve kryesore të cilat pritet të diskutohen ditën e sotme Besi, që kanë të bëjnë kryesisht me raportin që drejtuesit e qarqeve do të dorëzojnë. Ata do të raportojnë gjithë se cili mbi të gjitha problematikat që do të kanë hasur gjatë këtyre ditëve mbi organizimin, por edhe lëvizjet e fundit që kanë bërë. Kujtojmë një lëvizje të fundit të krye bashkiakut të Tiranës, Erion Veliaj, i cili ka ndryshuar disa prej drejtorve më të rëndësishëm të drejtorive në Tiranë, pikërisht duke u dhënë edhe porosi që të jenë të angazhuar për fushatën zgjedhore 2019 dhe të maksimalizojnë të gjitha rezultatet për zgjedhjet e 25 prillit. Po. Klesiana, ky është disa ditë takim që kreu i Partisë Socialiste Edi Rama thret me drejtuesit e qarqeve të Partisë Socialiste. E ndërkohë, a ka të reja në lidhje me atë se kur pritet një takim tjetër dhe kryesisht fokusi? Në fakt, Migena, që prej nisjes së sesionit politik, kryeministri Edi Rama i ka pasur të shpeshta takimet qoftë me grupin parlamentar, me kryebashkiakët, por sidomos me drejtuesit e qarqeve, duke qenë se pikërisht këta të fundit luaj një rol të rëndësishëm sa i përket faktit që do duhet të jenë të angazhuar maksimalisht në fushatat zgjedhore, duke qenë se drejtojnë edhe politikisht shumicën e qarqeve, të gjitha qarqet në vendin tonë. Ndërkohë, takimet ashtu siç e theksova do të jenë të përjafshme, po ashtu edhe raportet që të cilat kryeministri Edi Rama i ka të kërkuar që në takimin e parë që patëm për këtë sesion politik në Elbasan. Do duhet të raportojnë mbi të gjitha problematikat, organizimin për fushatën, po specifikisht për punësimet dhe rindërtimin. Sidomos kjo e fundit, Migena, ka qenë një nga pikat kyçe ku kryeministri Edi Rama u ka kërkuar strukturave të Partisë Socialiste të fokusohen, pasi e quan si asin në mëngë, si pikën më të fortë për të fituar edhe një mandat të tretë qeverisës. Klesiana, faleminderit për informacionet që sollën në këtë raportim të drejtë për drejtë. Ishim me kolegen Klesiana Omeri Migena, ndërsa tani më do të ndalemi tek propozimi që ka bërë Partia Socialiste duke nënkuptuar hapje 100% të listave. Nëse një deputet do të marrë më shumë vota se sa renditja që i ka bërë partia dhe forca politike në vitin 2021, atëherë ai automatikisht do të ngjitet më lart në listë duke spostuar një person i cili ka marrë më pak vota pra se një tjetër, dhe në këtë mënyrë do të zgjidhet edhe skema e vitit 2021. Por se çfarë ka deklaruar kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla, e ndjekim së bashku në këtë moment.